Nëse dimrit edhe të ftohtit të të bënd vetën, e duhet një përkujdesje pak më shtuar. Pikrisht për këtë temë, sot do të flasim me kozmetologën Edita Hysenin. Mirëmëngjes Edita, mirëseerdhe. Mirëmëngjes Kalçina, faleminderit për ftesën. Kënaqësi sot të jem me ty, me një profesioniste që e njoh edhe personalisht, më ndodhet do përvoja, do mësime që ai keni mësu në përtajnime të ndryshme, shkolla të ndryshme. Flasim më sipas se po më intereson si temë kështu kozmetologe, çka do më thonë? Shkencat kozmetike, në fakt, është një specializim i cili merret pas përfundimit të studimeve themelore. Unë personalisht kam përfunduar farmacinë, po në disa shtete lejohet edhe kimist. Vetëm me thonë, kjo cosmetic scientist mundet me u përfshi edhe farmacisti edhe kimisti. Kjo përfshin, do me thonë, gjitha një urit mbi formulimin e një produkti kozmetik, prej formulës baze, deri në momentin kur produkti del në treg. Gjitha testet, pa, tu e përfshin edhe paketimin, këto efektin e tyre në lëkur, do me thonë, gjitha këto e përfshin... I mendoj një kozmetologe, a? Një kozmetologe. Në Kosovë nuk është që ja, është janë në numër të shumë të kozmetologët. Jemi dikun 5 ose 6. 5 ose 6, wow, do me thonë jemi me fatë sot që jemi në studio këtu bashkë me një kozmetologe. Atër flasim pak për kujdesin, që duhet me pas lëkura në çdo sin, veçanërisht në dimër. Barriera e lëkurës është një çështje shumë e rëndësishme, cilën e cilë ki vazhdimisht që është edhe çështje shëndeti, jo vetëm çështje estetike. Për një barierë të balancume, lëkurës i duhet me pas edhe ujin, edhe yndyrën, po edhe ato bakterjet e mira, cilat e mbrojnë lëkurën prej agresorëve të jashtëm. Në momentin që shrregullohet bariera, atëherë nuk funksionon lëkura si që në pikë spari është organ, edhe mandej edhe në aspektin vizual nuk do këtë bukur. Po çka është më rëndësi është që ftofti e thonë shumë lëkurën, edhe në këtë moment kur abot shumë e ndishme, ma e prirun për me pas krurje, për me pas irritim edhe për me pas alergji. Një tjetër aspekt është që na nuk dalim shumë tash as jashtë, edhe vitamina D fillon me ra, edhe vitamina D është shumë e rëndësishme edhe për funksionimin normal të lëkurës, edhe për hidratimin e saj. Kështu që na duhet me shtu gjithmonë edhe një hidratus intenziv, edhe duhet gjithmonë me përshtat rutinën e kujdesit ndaj lëkurës edhe me stinën. Edhe me stinën. Por deri sa verës nësha e kemi nxehtje, ne kemi djersitje, ne kemi plorin, dimrit e kemi do me thonë ftoftin që e thonë lëkurën në një masë shumë të madhe. Po, sigurisht që e përmendë shumë mirë mungesën e vitaminës D, sidomos gjatë sinës së dimrit, po sa duhet të jemi të kujdesshëm gjatë ekspozimit edhe gjatë dimrit e diell? Në fakt, rrezet e dëmshme të diellit depurtojnë edhe rat, depurtojnë edhe borën deri në masën 80%. Kështu që edhe gjatë dimrit duhet patjetër me u apliku SPF-i, që është kremi i cili mbron prej rrezeve dëmshme të diellit. SPF-i më pari realisht është zbuluar për me u mbrojtë prej kancerit të lëkurës, e mandej wow. Jo pa edhe efektet e tjera ekstra që janë për me i parandalu rrudhat. Kështu që po e ceki prapë që gjithmonë produktet kozmetike fillojnë duke dash me rujtë shëndetin, edhe ma ndiv vazhdo në pjesa e estetikës. Dhe me thonë, edhe gjatë dimri do të pa tjetër me apliku SPF 365 dit të vitet, gjatë vitet. Po, numrin, qëfar numri duhet të ketë SPF-i, qëfar mbrojtje deri në 50, deri në 80, dalon prej verës në dimër? Jo, në fakt, 30-50 që ndalon vishë 2%. Mbrojtja maksimale është 98%, nuk ka mbrojtje në 100%, dhe me thonë 50 që ka 98%, edhe diku 96 është 30. Esenca është që për me mri efektin maksimal të një faktorin mbrojt, duhet me apliku 2 mg cm katror. Na kërkush nuk aplikojmë që ka që shumë, kjo është dhe me thonë një metodë taman e matëshme që matet një laborator, por na kërkush nuk aplikojmë qatë sa duhet, edhe nuk e riaplikojmë gjithë 2 orë. Për këtë arsye, unë thëmë gjithmonë, mere 50-shin që të paktën me mri efektin e 30-shit. Wow, mirë shumë. Po, fondoten të ndryshëm, make-up të ndryshëm, cilët kanë përmbajtje të faktorit mbrojtës, 15, kanë efekt? Kanë efekt, është ma mirë se heqë, po në fakt nuk mundet me e zëvëncu SPF-in, sepse qyshet seka duhet me apliku mjaftu shumë sasi. E na kërë aplikojmë fondatinën, e kemi kritë fokusin me u dokë mirë në gjyra, edhe nuk e kemi me apliku mjaftu shumë që atë sa me mri efektin e mbrojtës që ka SPF-i 15. As 15, as ma shumë, se na do me thonë jemi një të fokusum të nuanca, nuk kemi të fokusum të sasia sa kemi apliku. Sikur se këto kremat me faktor mbrojtës, sidomos gjatë sinës së verës, edhe bëhet një marketing më i madh për të përdorur dhe kemi më shumë në shtëpitë tona, fatkeqësisht dimrit nuk kemi shumë të vetëdijshëm se duhet të përdorim, çdo mëngjes sidomos si të zgjohemi para se të dalim i duhet një periudhë shkurt kohore për me përthith lëkura kremin me faktor mbrojtës. Pastaj mundemi me apliku edhe fondotent të ndryshëm. Ideja është që shumica njerëzve e lidhen efektin e dëmshëm me nxehtësinë.
Edhe nuk është ndërsia ajo për çka aplikohet SPF-i, janë rrezet e dëmshme UVA dhe UVB. Këto rreze janë prezente gjatë krejt vitit, për që ata të paktën të fytyrës edhe pjesë që janë të ekspozume duhet me i pas gjatë krejt vitit. SPF-i duhet më apliku 15-30 minuta para se me u ekspozume djel. Sa i përket fondatinës, nuk është shikojnë ai farë periudhë dhe kohore të sakt, ose të caktume sa duhet me prit mandi për ma apliku grimin, mirë po është esenca 15-30 minuta para se me u ekspozun djel. Kur jemi tek mirëmbajtja e lëkurës, sigurisht që ndikonë edhe të ushqyerit, po në krasim stinëve, dimër dhe verë, çka dalojnë? Edhe në të ushqym edhe përdorimin e kremave të ndryshëm. Efekti kryesor që ndikon më shumë te lëkura realisht është gjenetika. Kjo në është 80% edhe neve na takon më marrë me këtë 20% tjetër. 80%? Është gjenetika. Wow, sa shumë. Na i kemi këshu një 20%. Mam, ko gjallë kurën e mirë, kisha allat të në gjohë. Shumë mirë e ki, takë dhe me si budogë shumë mirë. Kështu që do me thona, mui me manipulu me këtë pjesën e 20% edhe që kjo është një element që ja u cekë gjithmonë krejt persona me cilët bisedoj, se bojnë krasime të një personi me një personi tjetër. Për shkakun kemi fillu me përdor një krem të njëjtin onë edhe ti, edhe në shtaun e kom qenë një gjanje shumë matë keqe, ti ke qenë një gjanje shumë matë mirë, edhe thamë, pse ty po të bëndë mirë, e musë më bëndë, kur në shtaun kom pasë për mirësem shumë panë. Do me thoni, akom bu vetës një tasë lëkurës tash me para një vitje dhe pak, edhe me pa dalimin, do me thoni, shumë i matë në gjeshmëria lëkurës, që kom pasë shumë diqë me vitën e kalun, porët jom përmirësu edhe bile dhe rruda që jom përmirësu. Kështu që nëse une krasem një person tjetër që ka pas ma mirë, mu ndo këtë vitja që kom ngecë. Po në fakt duhet me krasu vishë me vetën. Normalisht ushqimi shëndetshëm ndikon gjithmonë edhe të lëkura, sepse lëkura është pasqyra asaj që ndodhë mrena në organizëm, edhe jo gjithmonë është vetëm efekti i kremave. Duhet gjithmonë me umirë mbajt edhe prim mrenda. Mirë shumë që e cike. Për ndryshë mundën e me hi në faqën në Instagram, e kene Edita Hyseni, unë personalisht e ndjeku Editën edhe e komujtë mi pa disa video, diçka me do aparata, edhe në kokë, edhe në ftyrë, qka po bën me ato teste, Edita? Ato e në dy aparatura koreane, të cilat janë për përcaktimin e tipi lëkurës edhe për me pa gjendjen e flokve. Tipi lëkurës përcakton nivelin e lagështis, nivelin e yndyrës, gjendjen e poreve, ndjeshmërinë, është dhe rrudhat, në qëfar gjendje në rrudhat, ndërsa testi flokve përcakton gjendje në skalpit, trashtin e flokve, trashtin e fjes, sa janë shpesha, sensitivitetin e skalpit. Do me thonë, nuk janë aparatura që të regojnë a ki munges vitaminave, nuk janë aparatura që të regojnë qëka e ka shkaktua gjendje, mirë po të regojnë në qëfar gjendje është për momentin. Edhe kjo ndihmon që normalisht me i marë produktet e duhura, me i përdor ato që përshtaten për tipin e lëkurës tane, edhe shumica njerëz shokohen me rezultatin. Vërtet, wow, sol. Sepse lëkura ndrën me moshën, po edhe me stinën. Ta që imagino me moshën, edhe ka shumë njerëz që kanë pasi kur në ndëshme, edhe me koha e shkon gjithmonë të luthojnë, nuk shkon të bu ma ndëshme. Edhe ata janë persona që shokohen mas shumë, dikur i thu dikujt e gjilkurën e fatë. Ose dikujt që e ka një dalim zonën te pak ma të ndërshme dhe këtu shumë të fatë. Që të na Kosovarë ndo këtë që ke zona te është gjithmonë e ndërshme. Në fakt nuk është ajo është krejt mrena normales, po është sa që thotë kjo pjesa tjetër sa kur e shë dalimin, ata në stop thonë, po mu më shkëllqenë shumë, mu më shkëllqenë shumë, që në fakt kjo është normal, po kjo është shumë e fatë. Edhe ma ndi du të mja përshtojt, për ndryshë shumë i ca njërëzë e ka një kurën shumë dishme. Kjo po lidhna me ata që e tash fillim e barierën e lëkurës, sepse e kanë shkatru duke përdojt gjithë qka që kanë pa në rjetët sociale, sidomës, pilingu në kimek me përshëndrim shumë klartë. Kina me dole të kjo pjesë a rjetëve sociale që i shojmë shumë kremat të ndryshmë, po që ka po më interesan, me qenë se kom po edhe të kjo pjesë e kokës që i ke bo këto testet, a dalon lëkura e ftyrës prej asaj të kokës? Po dalon. Dalon normalisht, dalon edhe ndërtimi fillestar, për ndalon mandej edhe mirë mbajtja dhe produktet, për shatë arsye nuk unë është me qitë në krya ato a që i ki në ftyrë, ose anë asjelë, ta shkru që po dalon. Kështu që më anë mësi përdor një kremat e një, ta se më në mjë dalë dhe të pjesa e lëkurës e ftyrës. Për ndryshet të lëkura mui me intervenu shumë ma shumë sësa të fjokë. Të fjokë të është një situatë shumë ma problematike. Qka ka nevoj ma shumë lëkura e kokës? Normalisht duhet gjithmonë me u hidratu edhe njësaj qysh duhet me u hidratu edhe lëkura, po shumica njerëz dhe koncentrohen në duke në finalet flokut, për shumë s'ka qef me i shkëllqy floku, s'ka qef me i pastru qdo det, edhe krejt munon me gjithë një shampanë ose një produkt që i bën ma volume dhe me i majt flokut ma gjatë pa i pastru. Ma ndi kur është shumë shpesh, është shumë ndishme, dhe me thonë që ajë surfaktanti ose surfaktanti është ajo që përmbajnë shamponi, e cilje bënë realisht pastrimin e flokve.
Edhe mandje i kam përdor diçka shumë tashpër për lkurën e vetë, dhe ajo është bërë shumë ndishme. Do me thonë ka njerë shien krejt e në të gjakut kërë e vendos aparaturën atë. Shien kapilarët, kështë që nuk është normale, nuk është normale me qenë e skuqen. Edhe duhet me pas shumë kujdes me hidratimin edhe lkurës edhe me mënyrën që i pastrën flokë. Se kom pas shumë mjete që përdorin për masaj që janë shumë tashpra. Ka njerë është ma mirë me përdor gishtin tënë, vetëm me e masajë u kështo. Edhe shamponi funksionon ma mirë edhe stimulion qarkullimin e gjakut është si loj masajë. Po, jemi mësu në popull kështu me ndëgju fjallë të ndryshme, dikush si do mësë që i ka flokë të dopt. A i loj gjithë dit i pasrë gjithë dit që ata dhe mu kam prish edhe flakt edhe nuk, po përshka këtë ndyrës e te, për duna mi pasrë gjithë dit, si që ndronë kjo, është e vërtet? Egzistojnë shumit e në lidhja me flokt, edhe që realisht nuk kanë të bëjnë, edhe unë personalisht i pasrë gjithë dit, sepse janë shumë të ndryshme dhe i preki pak si shumë, po nuk është që ka ndodhë diqka në e problem e flokt e mija, nuk ka e të bëj pastrimi, ma shumë ka e të bëj mënyra saj malë të rëtonë masani. Bravo. Besa dhe krohni, e? Njyra, krohni, mas shumë t'i ka njyra edhe nëzësia. Nëse i feni rajtë zotit, sidomos nëse ke përdor drejtusen, drejtusen nuk përshamu dhe përdori njarë ose dy në vetë maksimume. Nëse përdor nëzësi edhe nëse nuk përdor maska edhe nuk përdor sprejnë këndër nëzësi, sa atër e kjo ka ndikim shumë matë këtë se sa me i pasru flokësete. Fjasim pak e për këtë pjesën e rjetëve sociale, ku shojim zotit kremat, loj shumë besa, që posa dalin të regë shite në Kosovë pa pikë probleme, Edit? Për krema që vinë në rrugë legale, nuk është dhe na e problemi madhë. Mirë po të na ka shumë persona që i përgadisim vetë, dhe në momentin që i thojmë homemade ose handmade, mi afton me investu pak marketing dhe ajë produkt bëhet virale. Dhe me i testu produktet kozmetikë është shumë rëndësishme. Normalisht dhe ato mujnë me shkaktu shumë infekcione dhe smundje të lkurës mas pari, përveç faktit që mujnë mës me pasi që efekt. Te ke fundit s'ka lidi nësës t'i ka largur rudhat, nësës t'ka bon a i dam, për shumica për t'yne mujnë edhe me pas dam. Për ndryshe shumica e brendeve mo posilën të njëta të substanta, se nuk është që pëzbulohë diqka e re ose na i kombinim me lecu jetën. Qka ka ndru në gjatë viteve është që nuk i blejmë o 300 produkte, po e blejmë një produkt që i ka shumicën e substanca dhe mranda dhe me mujtë me kufizu ato me 2-3 që edhe me kursu i kone dhe me kursu i paret. Për ndryshë, kur isha, ka brende që ka një serum për një substancë. Ta është që do është mi blejmë 10, edhe zdi nasë që shmi apliku edhe të merë kohë edhe pare, kur mund është me e blejmë një produkt që i ka shumicën e të në mranda. Do bëllon qdo hera me pa përmbajtjen e produktit, serumit, se qka ka e mranda edhe me përdor. Ka substanca që normal nuk lejot me u kombinu, po ka substanca që... A testohet besa dhe i kanë aty, ashtë testuar nga dermatolog të ndryshëm, a? Ligji i BE-së le janë që substanca që tashme janë për shumë vite në tregë dhe janë njohurave prime të tënë dhe kam efekta ansore askan, lejohet mës me i bo disa teste sepse mu për atë substancë dihet edhe bojnë vetëm testet e pastërtisë dhe testet tjera që janë zakonshme. Kështu që nëse nuk është shpik diçka e re, që se ka një kur kërkosh, atëherë janë shumë teste që mu nuk ka nevoj, mi afton që produci i lëndës të pari ka kry testet e veta edhe i lehtohet personit tjetër. Po ka shumë substanca që kur përdorëm bashkë, e kanë efektin shumë matë mirë, që është për shambull vitamina C me vitaminën E. Kështë që unë e thëmë pëse me i bje... Vitamin C dhe vitamin E në edhe një këshilë. Do me thëmë, këto duja kur përdorëm bashkë, e fuqizojnë efektin e njëna tjetërës, edhe nuk i nevoj me i marë dy serumat të ndryshëm, kur mund është me i marë një produkt që i ka të duja të bashkë. Ose nëse ke apliku vitaminën C, dhe të fishot efekti SPF-it. Nëse ke apliku SPF, po jo vitamin C, para prakisht SPF i ka efekt dhe të herma pak. Wow, mirë shumë e ditë për fond, me qenë se e dhe kone kemi të kufizume një këshilë për krejta ata që dojmë me pas një lëkur matë hidratume, qka duen me bo, qdo me në gjësi zgjona, ka rëndësi edhe ujë në këtë pjesë? Normalisht që ka rëndësi ujë, po na nuk kemi në Kosovë me sajdi ujë shumë të ashpër që përmban mineralit shumë të ose gëlqere që mundet me dëmtu lëkurën. Ujë i ftoft normalisht nuk pastron mirë, po asë ujë në nëzet nuk bën me e përdor. Duhet ujën e vakt me kufizu maksimalisht kohën e qëndrimit në dosh me ujë të nëzet, edhe pse është që nga prej metoda me unë nëzet dimrit, po është mirë me kufizu maksimalisht në 10 minuta, se ma ndej kjo e shkakton farin e lkurës, me hidratu lkurën me njëherë mas pastrimit, me njëherë mas i që delin prej dushit, mos me harru edhe lkurën e trupit. Kështu që me i shtu produktet, ma ndej varsish prej tipi lkurës, është mirë me shtu edhe vajrat, pak të në mramje. Për ata që zdojnë me i shkëllqy lkura ditën, mujnë me apliku në mramje, është mirë vajrat sama naturale me i pas, po flasë për vajrat të testume, që është produkt kozmetik, jo me marë produkte prej shpis. Kështu që me hidratu intensivisht, po edhe mas dushit mës me lonë me kalu shumë kohë.
Mirë shumë, për më shumë, Edita Hysene e kene në rrjetet sociale, çdo të ndonë këshilla me neve, shpresoj që edhe një herë pa tjetër do të kemi në emision me një tem tjetër. Faleminderit shumë, Edita, ishte knaci. Knaci, ishte imja, faleminderit juve. Tani mi së dashur linjën, po ja kaloj kolegut tim, Enor Pakashticës, se cili është me Rona Markun.